Atëherë, përshëndetje sërish Nisida, një orë 45 minuta që ndroi ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu përpara prokurorëve të posaçëm për të dhënë shpjegimin në cilësinë e deklaruesit për në lidhje me hetimin për privatizimin e ish kompleksit të Partizani, është i pari deklarues që pyetet nga prokuroria e posaçme Keleda Millonaj dhe jashtë ambienteve të prokurorisë posaçme zoti Mediu konfirmoi se ishte thirrur për të dhënë shpjegimin në cilësinë e deklaruesit, por nuk tha detaje të mëtejshme rreth interesave konkret që kanë patur prokurorët në lidhje me këtë ndërpresë, nuk e din. Ndoshta është duke folur zoti Mediu tani për gazetarët, lutem nëse mund ta shohësh pranë teje apo është larguar. Ishte më përpara. Atëherë. Po. Ishte më përpara, do ta plejojmë, pra do ta kalojmë, ta dëgjojmë zoti Mediu në përfundim të raportimit, atë çfarë ai ka deklaruar për gazetarët, por ajo çfarë po ju thoja lidhet me faktin që zoti Mediu konfirmoi që ishte thirrur në cilësinë e deklaruesit për çështjen hetimore të çelur nga prokuroria posaçme në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani, një hetim i çelur pas kallëzimit të bërë nga Tauland Balla, ndërkohë që mund të konfirmoj edhe një detaj të fundit që ka të bëjë pikërisht me këtë çështje, nga informacionet që më vijnë nga prokuroria e posaçme, javën e ardhshme është planifikuar të ftohen të tjerë zyrtarë dhe ish zyrtarë të lartë për të marrë në pyetje në lidhje me këtë çështje. Bëhet fjalë për zotin Seli Berisha, ish kryeministër i vendit i kallëzuar nga zoti Balla, gjithashtu është planifikuar për të marrë në pyetje në cilësinë e deklaruesit ish ministri i mbrojtjes Arben Imami, si dhe Gjemal Gjungshi, në atë kohë ish ushtarak i lartë. Janë këto persona të cilët Enkelejda Millonaj ka firmosur urdhër shoqërimet në prokurorinë e posaçme me qëllim që ata të japin shpjegime dhe më pas do duhet të shihet ecuria e kësaj çështje, që sikur se thash bëhet fjalë për një privatizim të ish kompleksit Partizani që sipas Tauland Ballës është bërë në kundërshtim me ligjin. Vetëm pak minuta Nisida, do përpiqemi të kalojmë ato çfarë deklaroi zoti Mediu. Ai pretendon se thjesht ka qenë deklarues, por nuk dha detaje në lidhje me pyetjet konkrete që prokuroria e posaçme dhe hetuesit e byros kombëtare të hetimit i kanë drejtuar në lidhje me këtë çështje. Pak minuta mendoj, do ta kemi gati dhe mund ta ndjekim zotin Mediu. Po, faleminderit Klodi për informacionin që përcolle.